Ndodhemi në njërën prej lagjeve më të banuara në periferit të kryeqytetit. Ndodhemi në Fush Kosovë, këtu ku banorët na kanë ftuar për të adresuar një problem që e kanë tashë disa muaj. E në fakt, problemi lidhet me ujrat e zezat, të cilat tashë një muaj janë grumbulluar në garazhën e kompleksit banesor Apollonia apo dy, siç edhe i thojnë banorët. Në fakt, ne tashmë jemi për gati, e kemi mbath edhe çizmet për të tentuar, për të futur brenda kësaj hapsirës e cila shihet mbrapa meje që të shpije në garazhën e këtij kompleksi. Mirë, po banorët na kanë thënë që është e pamundur që të shkojmë deri atje dhe e pamundur që veturat të parkohen atje pjesë për shkak se uji tashmë ka kaluar në disa metra. Këtu kam afër vetës banorin Gent Berisha, i cili na ka ftuar e për të na treguar më shumë detaje rreth problemit. Tani do ta kaloj fjalën juve, zotri Berisha, pra ju pak a shumë na keni treguar edhe ne, mirë po që sa përballeni me këtë problem ose prej ka rrjedhi këtë problem? Ky problem ka rrjedh që disa vite. Pra përsisht disa vite. Po kohën e fundit është dikon rreth një muaj e gjys ose dy, që nuk miret askush në këtë farë ujësjellësin poshtë që ka ndodhë, ose kanalizimin që ka shpërty poshtë. Këtu ka garazha të banorëve të cilët janë poshtë, që nuk mund është me vendosë me i kerri mrena heq. Kemë bo kërkesa në shërbimet publike për mjetë desë ose ato që janë, në komunë nuk kanë një parsyje, kanë qenë ujësjellësi, ka thonë që duhet më ndërmorë prej komunës, nuk është punë për neve. Në tjetër sa nuk po dim që kam e shtu, e shifni edhe vetë, garozhat nuk janë që mund është me vendos veturën, janë pa banushme. Tashme janë bërë jo funksionale. Jo funksionale. Dhe cila ka qenë iniciativa juaj, a keni bërë kërkesë në komunë apo në ndonjë institucion tjetër për të parë, qysh mundet më zgjidhë problemi juve? Të kërkesat janë bërë, janë gjithanshme, nuk janë veç për një personi, janë të ketë kolektive. Kemë bërë kërkesat si në komunë, si në ujësjellë, si në tëna që kemë menu që i mundëm bërë zgjidhe për kanalizim, o është e pa mundë që mundë me kry dykush punë për kanalizimin poshtë që është të garozhat tona. Dhe sa, pra, këtu po dukeni që është një kompleks mjaft i madh dhe si shdijet Fush Kosova numëron një numër të madh të banorëve, po ashtu edhe kjo lagje, si ja bëni, pra, ju detyroheni që në rrugë apo në këtë hapësirë të t'i parkoni kerrët, pasi që garazha nuk është funksionale? Garazhat në fakt nuk janë funksionale, dikon 30 garazha e më poshtë që i ka ndalë për sistemit të tyve. Dhe ju për të njëjtat keni paguar? Për të njëjtat kemi pagu. Në fakt për që ai që ka ndërtu këtë farë kompleksi, kemë pagu për me marë ato garazhat poshtë që janë, po jënë pa banushme, nuk po di, është thjesht e shifë një dhe vetë, e shifë një dhe vetë poshtë kanalizimi që është dalë për mi. Për te normavë që një normale, pjesën kryesore të garazhavë kryesore, dy dera kryesore që është e saj, e kemi mbyllë shkaku që përnus me dalë era rrugën Dardania, e cilja e lidhë rrugën Dardania, veç që kjo dera është që mund është me hi poshtë të garazha. Edhe nuk mund është me hi me tesha normale, përveç qizme ose diçka që jenë peshkatarisë, se s'ka shumë të rike për me hi poshtë. Cile si pas juve është problemi për si erdi diri tek mbyllja e kolektorit dhe daljes në si përfaqet ujrave të zeza? Si pas ujësielësi që kanë qenë tri here, mrena një muj dite që i kemë thirë që është konë në gjithanshme prej kolektivit kësaj tymit banesa, kanë thonë që nuk është punë për neve edhe është mbyllë një fargypi kanalizimit e cile rlidhë rrugën lagjës Eliza me rrugën Dardania edhe rlidhë rrugën Hamdi Grajqefqi për mu qasë të të garozhat tona. Gjantë, ne përprovojmë brenda kushteve tona që me depërtu edhe brenda hapsirave të garazhës këto për me pas sakt se si është gjendja, edhepse ne ku jemi këtu vazhdojnë të kundërmoj një erë mjaftë e rëndë, mirë po për të atreguar dhe për ju të ndëruar shikues pra gjithë gjendjen që përbalën tash e mbi një muaj banorët e lagjës Apollonia këtu do të tentojmë që të futemi brenda dhe të shohim paka shumë se si është gjendja. Prej këtu ku jemi ka një erë të mërësisht të keqe.
Gent, si a bëni ju, pra, qysh sa është e lehtë me jetu me këtë erë? Unë e për pak sekunda sa përri këto dhe fryma ashtu mundon. Përves, më të kalzu drejten, në ka ndu një trikat e rehe mrena mujit për me hi mrena, me moska dhe me qizme të peshkimit, po s'ki qka e bën, tjetër zgjidhje s'ka, për me hi sene që i kina pos nga rosh, ose për ndryshe, ato sene që i kina nga rosh nuk jenë mo aktive, nuk mundën mo aktivizu. Pra këtë përshohem që ka? Êshtë dikur në deri të shkolla e dytë. Êshtë përmbi gjysë metre. Pa. Shifet edhe këtu që është ato farë vijat e parkingjeve, mund është mi po edhe mrena, është dikon garozha për afërsisht jenë 150 metra. Pra gjithë këtu janë ujra të zeza? Po gjithë atë janë ujra të zeza, cilat janë dojnë si përfoqen e garozhave të una. Tashmë edhe si që po shihet, kjo është gjendja e garazhës së kompleksit banesor këtu te Lagja Apollonia. Në fakt, ka një erë të mërësisht të keqe dhe ne nuk mund të shëndrojmë më shumë këtu për shkak të erës e rënd. Po për më shumë i patë edhe pamjet ju, po ju lëmë përsëri me pamjet.